Dhe tani do të ndalemi tek përballja e Superkupës së futbollit, pasi në studio është me mua bashkuar kolegu im Enrico Gabaj për të na dhënë më shumë informacione mbi këtë ndeshje. Enrico, të përshëndes, cilat janë formacionet që janë që mendohet që janë publikuar nga dy skuadrat? Sigurisht. Ujezat, përshëndes, në fakt është kënaqësi kur flet për një ndeshje të këtij niveli, ne shpesh flasim studio për ndeshje, flasim për kampionat shqiptar që jemi korrekt, nuk është se ka një lloj krahasimi, por kur flasim për dy kampion të Europa Ligës dhe Champions, siç është Manchester City dhe Sevilla, natyrisht ka shumë për të folur, një ndeshje që është shumë pritet me shumë interes, luhet në Greqi në orën 21:00, duhen dhe pak minuta në anisja e saj. Janë publikuar formacione që në plan të parë me një vëzhgim shumë shpejt të formacioneve ka pak ndryshime tek dyja skuadrat, edhe pse nëse flasim për Manchester City, nuk është se është një skuadër që ka nevojë për ndërhyrje, ka nevojë për të punuar fort. Të pak në këtë përballje duhet krahasuar se në kampin tjetër vjen Sevilla. Ajo që duhet të përmendur dhe ka më tepër vëmendje është se përballë skuadrës së Manchester City nuk vjen vetëm Sevilla si skuadër spanjolle apo Sevilla si një skuadër e cila do të synojë të fitojë një tjetër trofe, por vjen si një skuadër që është eksperte sa i përket fitimit të kompeticioneve evropiane, duke fituar edhe në Europa League në poshtë i Romën, por duke fituar dhe duke qenë një rekordmene në këtë kompeticion, nëse zgaboj 5 apo 6 trofe të fituar, dhe natyrisht dhe në Superkup ka një trofe të fituar në 2006, ku kanë poshtur Barcelonën 3-0 dhe po shikojnë në rrjetet sociale të spanjollëve, menjëherë jepnin shumë vëmendje, jepnin shumë frymëzim, mund të them lojtarëve, duke përmendur pikërisht dhe duke përdorur momentet e fitimit të Superkupës së 2006-s. E shoh si një ndeshje që normalisht në mendimin tim personal City cilësohet favorit dhe jo vetëm, edhe po të shikojmë kompanitë e basteve ku votojnë me një shifër shumë të ulët sa i përket fitimit të kësaj përballje, cilësohet favorite, por mendoj se edhe Sevilla i ka shanset e saj më të shumtat. Mundësit, mund themi, apo probabiliteti është më i lartë për të fituar Sevilla vetëm në rastin se do ta dërgonte ndeshjen në shtesë apo në gjuajtjen e 11 metrave. Sa i përket formacioneve, pra shumë pak ndryshime, kujtojmë se kanë ndryhyer të dyja skuadrat në mercato dhe ajo çka mund të konfirmoj vetëm është se do të jetë një ndeshje vërtet interesante. Pra unë doja të pyesja nga dy ekipe cile ishte favorite, po më duket se jo, një pyetje retorike pas gjithë. Jo, normalisht shiko, favorite në futboll nuk është se ka. Ne flasim për Manchester. Cilat janë shanse që Sevilla ta mundi Manchesterin atëherë? Sipas parashikimeve, Sevilla sipas parashikimeve të mia që un në fakt në gjitha parashikimet që kam bër, nëse kam parashikuar 1000 herë, 2 herë mund të kem qelluar, kështu që gjithsesi un po ajap një përgjigje, mendoj se vetëm nëse do ta dërgonte ndeshjen në shtesë, nëse Sevilla do të futej me atë mentalitetin se si luan finalet e Europa Ligës, nëse e çon ndeshjen në shtesë dhe nëse luan penaltit, atëherë mendoj se ka shumë shanse për fituar, por Manchester City të fillimisht duhet ta bllokosh në rrugën e saj, nuk duhet t'i japi mundësinë, pasi flasim për një skuadër që fitoi tripletën në kampionatin anglez, fitoi kampionatin, fitoi kupën dhe fitoi madje edhe Champions League-ën. Pra, shanset janë shumë të ulta që Sevilla të fitojë, por siç e dim, futbolli është i paparashikueshëm, unë shpresoj në një fitore të Sevillas, jo se kam ndonjë vlerësim për apo ndonjë inat, mund ta thën shumë thjesht për Manchester City, por mendoj se Sevilla meriton të fitojë edhe një tjetër trofe në Superkupën e Europës, si do të ishte i dyti në histori. Ok, Enrico, të falenderoj edhe për këto informacione dhe parashikime dhe shpresoj të qëllojmë në parashikime të sakta.